Përshëndetje dashurit e mi, mirë se keni ardhur si çdo javë në të qeshim seriozisht unë RTSH1HD dhe në kanalin e parë të Radio Tiranës, së çdo të njëjtë vetëm në televizionin shqiptar në orën 23:05. Sonte kam ftuar një politikane shumë simpatike, shumë të famshme, le të vetë prezantohet, mirë se erdhe. Përshëndetje, përshëndetje Renata, të falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi që jam sot. Unë jam Klajda Gjosha. Besoj që kur e them emrin, pjesa më e madhe e teleshikuesve besoj më mbajnë mend, ndoshta. Po, edhe unë prandaj të lash që të vetë prezantohesha, kështu që jeni femër e bukur, siç thash edhe më përpara. Nga keni marrë, nga mami apo nga babi? Faleminderit për komplimentin. Në fakt nuk e kam parë ndonjëherë veten time në këtë lloj këndvështrimi. Të dy prindrit i kam shumë të mirë. Në radhë parë janë njerëz të mirë, me shpirt shumë të madh, janë shumë punëtorë, kështu që shpresoj që të ke marrë këtë gjën e mirë të tyre, më shumë se sa edhe anën vizive që patjetër që të dyve i ngjaj. Si do e kaloni fundjavën këtë javë për shembull? Nesër është e premte, pas nesër është unë. Nesër gdhin e premtja. Në përgjithësi fundjavat e mia i dedikohen familjes. E shtuna, e djela, janë shumë intensive për mua. Intensive kam, për sa i përket të punës, apo për sa i përket të... Për sa i përket fëmive, sepse unë kam dy fëmi. Kam Luisin, faleminderit shumë, kam Luisin, 9 vjeç e gjysëm, kam dhe Gracin, që për pak mbush 5. Normalisht ato janë në moshë që ti duhet të përkujdesesh ende për ta, kanë nevojë që ti marrësh ti angazhosh në fundjavë, kanë ato sportet e tyre, ato dëshirat e tyre që dëshirojnë patjetër që t'jenë me prindrit përdore kudo që shkojnë, kështu që unë në përgjithësi fundjava t'i kaloj me fëmijët e mi edhe me bashortin, kështu që edhe kjo fundjavë nuk do t'jetë ndryshe për mua. Angazhimi fillon që në mëngjes që ti bësh gati, që duhet t'i dedikohesh për orë të tëra, kështu që edhe kjo është kënaqësi shumë e madhe për mua. Po patjetër. Më mirë politikane apo një status më i thjeshtë? Dhe ndërkohë që keni patur edhe shumë rrëmuja në rutinën, që vetëm rutinën quhet një kaos i madh që të përfshin sidomos gjatë fushatave apo gjatë periudhave të cilat me të vërtet politika ka rëndësinë dhe sigurisht edhe atë ngarkesën e vet. Ju ka munguar ndonjëherë qetësia, ajo rutina normale, po që e kujtonit si luks? Kur je në politik, koha ikën fluturon. Ti e në punë 24 orë. Dhe unë kujtoj shumë episode gjatë kohës që kam qënë intensivisht jam pas marrë me politikë, ku Luisi shpesherë më thoshte ndonjë ditë të dielë që mund të qëndroja në shtëpi, thoshte mami të kanë pushuar nga puna, çka ka ndodhur? Sepse realisht nuk më shikonte në shtëpi, shumë pak orë mund të kaloja me të, dhe për këtë kam keqardhje shumë të madhe. E rikuperova me Gracing, kështu që ndihem pak mirë, i kam balancuar pak. Ke balancuar atë kohën që merrem me fëmijët, po... e kam rikuperuar pak. Me tjetrin jo, megjithatë mundohem tani që të kaloj sa më shumë kohë kualitative që të jetë e mundur. Politika të mungon sepse ka shumë adrenalinë. Diskutohet që ka atë grindin e vet, por është ndryshe politika. Është ndryshe politika, po varet si do ti që ta jetosh. Dhe kur ti nuk do të bëhesh pjesë e intrigave dhe gjithçka tjetër që për njerëzit duket pak e shëmtuar kur shikohet nga jashtë, besoj që mund ta jetosh dhe bukur. Mund punosh shumë dhe mund të lësh gjurmë shumë të mira. Sa mendoni që u vlerëson populli dhe a keni bërë mjaftueshëm për ta? Pra e keni justifikuar statusin e viteve tuaja në politikë? Do vazhdoni akoma ta justifikoni qoftë me imazhin në rrugë? A ju janë mirë njohës shqiptarët edhe njerëzit në përgjithësi? Ndryshe nga unë, për shkakun që më thonë sa bukur emisioni, sa i mirë. E di se jemi akoma në tavë, të freskëta. Imazhi i mirë ngel i freskët gjithmonë në kujtesën e njerëzit. Dëgjoj, tani sa e vlerëson qytetarët. Sepse varet edhe nga komuniteti gjithmonë, pa dashur të thyej, po të etiketoj askënd, populli është popull dhe varet se kush e drejton. Ka dëgjoj, njerëzit kanë edhe pikpamje politike të ndryshme dhe patjetër që ndikohen nga kjo gjë. Megjithatë, ajo çka kam arritur themun që të bëj bashkë është fakti që edhe pse i kam qenë pjesë e një force të caktuar politike. Shpeshherë njerëzit kur i takoja e shikoja që bëheshim bashk, duke më dhënë një mbështetje dhe besoj që kjo është një arritje. Që do të thotë që kam qenë konsensuale
dhe gjithçka që kam komunikuar për qytetarët nuk e kam thënë vetëm për një spektër qytetarësh, mm-hmm. por shumë më gjërë. Besoj që më ka ndihmuar fakti edhe që kam qenë ministre e një sektori që i bën bashkë njerëzit duam apo nuk duam ne, mm-hmm. siç është edhe prioriteti kombëtar i procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Edhe për mua ka qenë sfidë e madhe. Shpresoj që të kem bërë më të mirën, por asnjëherë nuk mund ta thuash dot këtë 100% sepse gjithmonë mund të ketë edhe më mirë. Kështu që unë i lë pak vend edhe modestisë, për të thënë që mund të kishte pasur gjëra që mund të ishin bërë më mirë, por për kohën edhe për momentin dhe për gjithë mundësitë që unë kisha bashkë me stafin tim, shpresoj që të jetë bërë më e mira. Ashtu shpresojmë. Po dë apo LSI? Unë nuk kam qenë asnjëherë pjesë e një force tjetër politike, kështu që gjithmonë do të mbetesha me LSI-n. Klajda e LSI-s. Shumë mirë. Nuk e di nëse e ke parë emisionin tim përpara, kam një kuic si thënshin këtu, po thjesht unë mund të bëj çdo lloj pyetje dhe ti ke të drejtë të përgjigjesh vetëm po ose jo, pa bërë analizë pyetjes. Ndryshe do mundohem, do të dënoj. Dhe do të të marr unazën që të shkëlqen aq shumë në gishtë. Besoj se ke shumë të shtrenjtë për ta në dhe në aqë kodlaj, petëm për një po ose jo. Bëje zemër në gurë. Je punëtore? Po. Vishesh klasë? Po. Hanë shumë? Ja. Je e ma gjepsur pas telenovelave turke? Ja. Qudi. Shëtit shumë? Po. Pipuro? Ja. Po dhalë? Po. Të pëlqenë machot? Ja. Po luan zhegu? Po. Keni ndër mund t'i prisni ndo njerë flokët? Të shkurt rasa unë për shumë. Po. Do të ruaje një ferm me bakti për një muaj në qoftë se kafshët e gjora do ishin rrezik? Po. Je më ngjerashe? Jo. Ke qenë zënëse e pesës? Jo. Ke luftuar shumë me kolegët për të qenë para? Jo. Një shtëpiake e zonja? Po. Gatuan? Po. Dinot? Po. Luan baseball? Jo. Je korrekte në punë? Po. E konsumon mishin? Po. Okej. Okay. Je e vetmja e ftuar që e ke kaluar 100% kuicin dhe për mua merë notën 10. Pak muzik nuk do nga bënd të keq, Klajda. Me shumë dëshirë. Por do mundohemi të gjemi një këngë të lezetshme, një këngë që ndoshta, ndo një herë ti e ke shoqëruar me ndo një gotë verë, por nuk e mban mend. Me zi e presa, dhe që. Okej, okay. Rikthemi sërish në studio. Besoj se të pëlqeu kënga. Shumë e bukur, edhe të falenderoj se edhe më keni frymzuar tani për të vazhduar intervistën. Se këtu te unë i gjen të gjitha, e pak emocion, pak humor, pak këngë të mirë, pak nga të gjitha. Emri Klajda, zakonisht kemi dëgjuar Klajdi, është emër universal, kush ju a ka vënë, çfarë signifikon Klajda dhe sa i rëndësishëm është ai njeri apo ajo që të ka vënë emrin ty, sepse siç dihet emri është një gjë shumë e shenjtë. Emrin ma ka vënë. Më fal, siç nuk na pyesin kur na e vën emrin kur jemi të vegjël, pastaj kur ritemi sa na pëlqen sa s'na pëlqen, nuk është në dorën tonë, por do ta pranojmë se fat, e kemi. Fat mirësisht mua më pëlqen shumë emrin ma ka vënë babai. Ah, i cili nuk jeton më. Edhe është njëri shumë i shtrenjtë, nuk diskutohet, të gjithë do të thoshin të njëjtën gjë, po kur nuk e ke më, nuk e di pse realisht ajo nostalgjia, dëshira për të takuar, por dhe gjithçka që ka qenë e tij apo edhe ky emër që më ka vënë bëhet edhe më i shtrenjtë për mua. Patjetër. Kështu që në fakt ka qenë një ide për ta vënë emrin Klaudia. Por gjatë rrugës ka ndryshuar dhe kur është regjistruar si emër, më pas është vendosur Klajda. E, po tani ka bërë gabim ajo që të mos kalojmë në emocionet. Jo, i kalova emocionet, i kalova. Por duhet ta thoja sepse... Dhe besoj që ishte një pyetje që nga cmoj goxha, një pikë forte jotja, pa tjetër. Ka bërë gabim ajo që ka shënuar emrin dhe të ngeni Klajda, apo... Babi im kur shkoi ta regjistronte, e regjistroi Klajda, edhe e la të till, po mendohej të paktën ai sa di unë, sepse normal që unë nuk kam qenë aty prezente, po mendohej dhe në fund fare vendosi ta regjistronte Klajda. Shumë emër i veçantë. Edhe Klajdi është i veçantë. Po, ka gjithandaj. Është po. Po meshkujt është emër shumë veçant, i veçantë. Është i veçantë. Megjithatë, sado i veçantë që të jetë, unë në fillorën time kam pasur edhe një shoqen time me emrin Klajda. Në të njëjtën klasë, gjë që shumë e rrallë, sepse që mbas asaj kohe nuk kam dëgjuar më asnjë njerëz të ketë të njëjtin emër, kështu që
Kush ka qen, me qen se, ja, dole vet. Shoqja e gjimnazit që je zënë dhe je kapur për flokësh, shaka. Që je zënë dhe nuk flet më. Por që, a e kujton, si rast apo, në qoftë se un, do shikoheshit në rrugë ndonjë ditë. Nuk jam zënë, me asë një nga shoqet e mia, ka shumë prej mikeshave të mia të cilat nuk bëhe më për shkak të jetës që ne kemi, ato mund të jetojnë diku tjetër dhe normalisht ka kaluar një kohë gjatë, por nëse do të takohesha në rrugë, nuk disa mal do kisha për gjithë se cilën nga, nga shokët dhe nga shoqet që kam pasur në gjimnas, që ta takoja, të flisja gjatë, të ulesha për një gotë verë, ta përqafoja, me të vërtet që është shumë mal, është koha më e bukur. Po, shokët dhe shoqet e gjimnazit janë, është koha më e bukur e të gjithë viteve shkollore, që nga kopshti, po flasë deri në universitet. Është e vërtet. Universitet pastaj fillon një tjetër epokë, një tjetër konceptit menduarit për jetën dhe... Po. E vërtet, unë kam kaluar një kohë të shkurtër në Shqipëri në shkollë të mesme, sepse vetëm kur isha 16 vjeç, pra mbarova, përfundova vitin e dytë të shkollës mesme te Ismail Qemali, më pas u largova në Angli. Kështu që është vetëm një 2 vjeçar, por që për mua ka lënë shumë miq edhe shok që i kam edhe sot shumë prej tyre, kështu që është shumë e veçantë ajo periudhë. Më pëlqen. Çakaja më e madhe në parlament që të ka ndodhur dhe që sot e kësaj dite kur e kujton qesh më të madhe ose qesh pak apo shumë, rëndësika që ta kujtosh. Ke ndonjë ngjarje me mua personalisht? Jo, jo me ty, nuk personalisht ndoshta ose në një ose është një episod, është një episod e cila është janë fiksuar dhe si film. Po, është një episod që besoj që ju të gjithë e keni parë kur Berisha mban një fjalim dhe Rama i shkon afër dhe mundohet të lexoj fjalimin që ai ka dhe madje gjatë kohës që Berisha flet, Rama i thotë që po nuk e ke shkruar, pse vazhdon të thuar gjëra që nuk i ke të shkruar, a? Po Berisha nga i gjente këto. Ka një duel shumë të fortë aty dhe një moment që me të vërtet në parlament ka qenë diçka që të gjithë kemi qeshur, me thënë drejtën, jo vetëm unë. Pavarësisht se është tragjedi komedi, do ta quaja unë atë që ndodh shpesh herë në parlament, sepse nuk kuptohet asnjëherë se çfarë ligji kalon, për kë kalon, çfarë ofron për qytetarët, edhe çfarë ndryshon jetës tonë në fund fare. Sepse momente të tilla komike, besoj që kuvendi i Shqipërisë ka plot mund të rendisësh. E kam thënë dhe e them që është një ndër institucionet dhe një ndër spektaklet më të mëdhaja të humorit në Shqipëri dhe që s'ja kalon asë një spektakl tjetër humorit. Edhe që ka frymzuar edhe shumë emisionet e tjera. Shumë emisionet e tjera. Është vërtet. Në kuadrin e Shakas, kjo sepse çdo njeri atje ka përgjegjësinë e tij, por që një situata të del dhe jashtë kontrollit. Më tregu diçka për familjen tënde, e ceke shumë pak në fillim, do më thënë, fëmirin tënde më sakt, pak nga fëmiria jote, pse jo? Ne paka shumë jemi një gjenerat, nuk e tregoj moshën, absolutisht shifrat, por gjithsesi... E mund ta tregojmë dhe moshën, nuk ka. Besoj që duke qenë person publik është shumë e lehtë që edhe të zbulohet mosha me një klikim sot. Po, ja ka futë po dhe Wikipedia. Kështu që... Por është qef edhe kjo moshë, nuk ka asnjë lloj, s'ka asnjë lloj problemi. Vitet ikin dhe mjafton që ne të jemi të shëndetshëm, do thoja unë, edhe të kemi një familje të shëndosh. Meqense e ke familjen, unë jam rritur në një familje shumë bukur, jam rritur me gjyshe, që është shumë kryesore, do thoja unë. Nga mami? Nga babi. Me mamin, me babin dhe me motrën time të vogël që quhet Elis, e cila sot jeton në Amsterdam për shumë vitesh, nuk e kam afër edhe për këtë kam shumë keqardhje. Dhe jam rritur me shumë dashuri, edhe kujtoj shumë momente në çdo cep të rrugëve të Tiranës, të them vërtetën. Mos më pyet, o Zot, sa nostalgjik kam dhe unë për ato. Kam shumë memorie të bukur që dua t'i rikthehem dhe dua pse jo t'i ofroj fëmijëve të mi. Që Domethënë pavarësisht dëshirës, sot duket edhe si e pamundur të bësh ato gjëra dhe të kënaqesh. Të pakta që e kujton me nostalgji. Me shumë nostalgji. Edhe unë e kujtoj me nostalgji. Sa ti thua është dikujt, e kujton me nostalgji, lidhin direkt me politikën asaj kohe. Ore, s'po them për politikën, po them në përgjithësi me çfarë energjie shijonim neva atë, ndoshta ka qenë periudha e fëmirisë. Unë të isha fëmijë 7-8 vjeç, sot nuk do ta shijoja fare, duke njohur temperamentin dhe natyrën time.
Mua më pëlqenin ato rrugicat të Tiranës me ato shtëpit e vjetra me derë prej druri që kishin ato numrin e vetë të caktuar atë të dera. Shumë e bukur është. Edhe fshati është i bukur. Unë jam rritur një periudhë tek gjyshja nga mami sigurisht në fshat edhe kujtojmë shumë nostalgji Tiranën, fshatin, edhe një është një fshat u afër Tiranës. Ua. Unë ajo që kam mbaj mend janë ato gjërat e gjata të liçeni, ku mami e babi im kishin marrë dy bicikleta në atë kohë, edhe mundoheshin që të më mësonin edhe mua bicikletën. Bicikleta e... për të më dhënë. Për të mdhenjë, sepse për të vegjël nuk kam pasur asnjëherë. Asun s'kam pasur. Ka qenë ndra ime e fëmirisë biçikleta, po që s'mu ble kur. Po kam as mua, por kam mësuar atë biçikletën e madhe që kishte babi. Edhe me të vërtetë që e, do të them sot kur e kujtoj është është një moment shumë i bukur. Sado që ti mundohesh që të bësh të njëjtën gjë me fëmijët e tu, sot nuk ka kaq shumë gjëra sa është e pamundur ta kënaqësh vetëm me kaq. Dhe nuk e di nëse këto momente që ne kalojmë me fëmijët sot do të bëhen pjesë e nostalgjisë së tyre nesër. Ndaj dhe mundohem shpeshherë të jem kreative me fëmijët e mi në gjërat që bëjmë ta dhe që ti përmbush ato kërkesat dhe dëshirat që ata kanë ashtu siç kanë bërë edhe prindrit tan. Por që ka qenë një familje që ku un jam rritur me shumë sakrifica, dhe momentin për shembull kujtoj momentin kur i tregova prindërve të mi që doja të shkoja në Angli sepse isha lidhur me një familje angleze për të vazhduar studimet atje dhe babai im në atë kohë tha si do t'ja bëjmë në anën financiare sepse normalisht një shkuar në Britaninë e Madhe kushtonte shumë në atë kohë. Dhe mbaj mend që kërkonte të të afërmit një mundësi për ta ndihmuar që unë të shkoja sepse plotësonte ëndrrën e tij. Pra atë që ai kishte dashur gjithmonë, të largohej, të studionte jashtë, pse jo të merrte edhe një kulturë ndryshe sepse ajo kohë nuk kurse ofronte shumë. Mund ta shikonte të realizuar të unë dhe bëri gjithçka bashkë me mamën që unë të shkoja dhe të studioja jashtë. Dhe janë viti bie në 2000. Unë jam larguar në vitin 2000. 2000-shin, po ke mbaruar më përpara, sepse unë kam mbaruar më vonë fakultetin, po. Po, unë fakultetin kam mbaruar në 2005-ën. Në 2011-ën kam mbaruar. Kështu jam e stazhonuar. Po nuk ka asnjëherë nuk është vonë për të bërë universitet dhe shkollë, kështu që edhe unë bashkë me ty. Edhe unë bashkë me ty të bashkohem. Nerva, po duhet jesh e qetë të mbash të njëjtën memori të freskët në. Besoj që eksperiencën e të mësuarit në shkolla qytetare, eksperienca ndoshta do na vlej pak më shumë edhe për një fakultet tjetër të dytë. Inshallah. Unë nuk e di çfarë mund të vazhdoj. Regjizore filmi ndoshta. Mirë. Nuk ka lek, duhet të zgjidhim disa deg me ngana mirë monetare. Gjithsesi unë nuk jam ngana monetare më shumë se sa nga shpirtërore, çfarë më pëlqen mua. Isha bërë ndonjë ekonomiste ose ndonjë bankiere, po asë kam qef fare ato pjesë. Fatkeqësisht edhe unë nuk e kam pasur shumë. Fare, shumë qef. Me zi e kam kaluar matematikë. Gjithë të rëshëriku e artistëve këshu janë. Le thonë, unë kam qenë në shkëlqyer në shkenca eksakte edhe po u bëra aktore se më pëlqeu. Palavra, ti ke shkëlqyer në diçka dhe besoj që e bën shumë bukur. Faleminderit. Por mua ka thënë se më pëlqen moderimi tani, moderimi i lirshëm. Kjo është më e rëndësishme. Edhe unë shpresoj që ti ta vazhdosh, sepse shkëlqen edhe në këtë pjesë të talentit tënd. Shumë faleminderit. Ja do marr kufjet me vete, do bëj podcast. Uf. Mesazhi më i shëmtuar që ke marrë ndonjëherë në telefonin tënd, që kur e ke parë të ka ngritur nervat dhe të ka bërë që të mos ta prekësh telefonin për 3 orë me radhë. Të ka zënë ai paniku, ai tmerr, ai. Edhe nga ndonjë kolege për çështje pune, po flasim që sigurisht që s'do e tregosh, por atë ka ndodhur. Dëgjoj tani që ti e thua këtë gjë. Normalisht kam pasur disa momente të tilla që të marr një të caktuar. Në këto momente duket sikur e kam paksa të pamundur që të kujtoj fikse se çfarë ka ndodhur në ato momente, por disa mesazhe po. Jo shumë të dedikuara ndaj meje, pra të shumtuara ndaj personit tim, sesa çështje të lidhura me punën. Po, të cilat shpesh herë ty të stresojnë dhe t'japin një energji aq negative sa ti
në ato momente thjesht nuk do të merresh dhe ti e lë telefonin edhe pikërisht pra. Do të qetësohesh pak para se sa të kthesh një përgjigje ndoshta edhe të nxituar, kështu që dhe kjo jam unë. Shpeshherë kur marr mesazhe të tilla, e lë pak telefonin. Edhe mundohem të qetësoj pak veten time dhe pse jo, asnjëherë thon mos kthe përgjigje për shembull natën. Fli një herë gjumë, të nesër në mëngjes ndoshta gdhihesh pak më kthjellët për të dhënë një përgjigje pak më pozitive dhe më të menduar. Ndoshta pse jo. Në momentet e pacaktuara gjithmonë njeriu mund të reflektoj, por mund të nxitohet faktikisht. Mund të nxitohet, po. Por kur reflekton pastaj, thua, më se mira kam bërë për të qenë të përgjegjshëm vetë. Mira bëra, po mirë e bëra. Sa të vërtet janë shqiptarët në besimin e tyre në pushtet, apo e kthejnë pllakën sa herë duhet ta kthejnë? Për shembull, ato që punojnë administratë ndonjëherë duhet votojnë patjetër për partinë në pushtet sepse ato i heqin nga puna. Këtë dua të sqaroja. Është e vërtet kjo apo gënjejnë? Thonë se kanë bërë kurr për shembull, s'm ka detyruar njerëj. Dgjoj. Ne jemi një vend që vim nga diktatura. Dhe normalisht kjo është rënjosur, domethënë rënjosur frika tek ne, është rënjosur. Duam apo nuk duam ne ta pranojmë, ore diktatura është edhe në një çift mes dy të rinjsh sot. Është në momentin kudo. E parë që femra tregohet tolerante dhe e butë, ai fillon e përdor partnerin. Është kudo. Në momentin e dytë që femra tregohen pushtet, ai kthehet apo e kundërta, ç'është rëndsi ka, kështu ndodhe me pushtetin dhe me popullin. Shpeshherë një grua edhe me pushtet, meshkujt e kanë dhe frikë. E kanë frikë, prandaj mundohen të tregohen ata më shumë prepotent, por e pra, e vërtet. Por kemi një kulturë që do kohë mund të çrrënjoset. Jemi shumë të lidhur me koncepti politikën. Koncepti frikës më shumë se sa kulturë është, kanë frikë njerëzit. Po ekziston edhe sot. Shumë e vërtet. Ekziston edhe sot. Jo se nuk ka njerëz të lirë, apo të dalë nga kjo pjesa e frikës që ne po shpërndajmë. Edhe 100% i pavarur të jesh, edhe të jesh i lirë, prapë ekziston një pikë frike nga mbrapa se si erdhën sot korat. Gjithmonë, një njeri e ka një paranoj, një hije. Mendoj që po, mendoj si që unë, po. Si. Dhe kur flasim për administratën, unë mund të them me bindje që ka dhe presione që i bëhen administratës. Ndoshta ti nuk do t'i bësh 100% të njerëzve që ketë punësuar në administratë, por është një pjesë e të punësuarve që patjetër ti ushtron atë presionin dhe presioni ndjehet deri poshtë. Kontrollet që bëhen shpeshherë kur dilen në protesta e kështu me radhë. Pra, këtu do të rri. Nuk mund të themi që nuk ekziston. Ka ekzistuar gjithmonë apo kohë të fundit? Ka ekzistuar gjithmonë. Nuk është çështje vetëm e kohëve të fundit. Unë prandaj përmenda nisim që nga diktatura, kjo është pjesë e kulturës. Është pjesë e të gjithë atyre që na udhëheqin. Dhe një mungesë maturie politike që është shumë e theksuar në vend. Kështu që mendoj që do duan breza, shpresoj shumë, dëgjoj duke parë fëmijët e mi, e shoh të pamundur që ti mund t'i ushtrosh presion për politikë. Por rrisim breza që unë mezi pres t'i shoh të rriten dhe që të ndryshojnë mentalitetin në vend. Kështu që jam e bindur që do vinë momenti ku gjithçka do ndryshojë, por jemi ende larg asaj çka duam ta shohim Shqipërinë tjetër. Shumë e bukur kjo. I keni bërë ndonjëherë vjerrës? Në qoftë se keni sigurisht apo mikeshava apo miqve tuaj që kanë ardhur për vizitë kafen me krip dhe në qoftë se ja keni bërë qëllimisht apo gabimisht? Asnjëherë. Do doje t'ja bëje vjerrës të kafen me krip? Asnjëherë. Jo, jo. Dgjoj, ose mikeshave tuaja ose ndonjë miku apo mikeshe që ka ardhur, mysafiri themi ne. Jo, nuk e pse. Jo mikeshës tënde personale, njerëzve. Ti ke qenë ti ke shku të mamin për qef, dhe ata të vinë me të bezdis në përkëm ti. Do ja bëje kafen me krip qëllimisht apo gabimisht? Jo, asnjëherë. As nuk më shkon në mendje diçka e tillë. Dhe unë kam pasur edhe një fat, do të quaja unë, sepse unë kam jetuar gjithmonë me Ardianin edhe me fëmijët. Në shpinë tonë, pa na bezdisur askush, që ne nuk duam që të na bezdis. Prindit e Ardianit janë shumë të mirë, unë i kam të dy. Ata janë shumë të mirë dhe më kanë ndihmuar në çdo moment edhe me Luisin gjatë kohës që unë kam qenë në vështirësitë e punës edhe në ato largimet e mia pa fund nga shtëpia për shkak të politikës por edhe të ministrisë në atë kohë. Kështu që askujt nuk do
as nuk e çon në përmend, nuk e kam as në koncept diçka të tillë. Pse? Është funny. Funny është, por nuk jam unë. Okej, po. Të pëlqenë në shtëpi stili arredimit i vjetër, me mobilje të kohës gjaxhit, apo luks i fundit fare? Në qovë se unë do isha para dy zgjedhjeve, do bëja këtë të parën. Okej, kush do, prap dalim të mysafirët që... po të futeshin në shpito thonin ke lujt menç, me ato divanit me kokë të kohës gjaxhit. Ato telefonat fix në modeli vjetër, ai televizori lura, po që mund ta lidhësh dhe me... aparat digital, pëso dhe digital, jo? Të vjen keq që unë të them as njërën as tjetërën, e dipse se kujtoj ato... Që të pëlqen ato vitëve në rëftë të dy? Ato pjesën të, dhe me thënë, ato arredimin e kohës e mverit që kur ti ulleshe në divanë dhe të dhim të kurizi a që fort ishte pjesa nga pas, por nuk jam as e luksit. Pra nuk e, as tuk e mendoj ato luksin e shfrenuar e të tepruar në shtëpia. Ti do me thënë një mes një gjë e komode që të zjasë dhe me vite, vetëm që t'ishe pastër, fare sigurisht. Fare komode dhe të them të vërtetën, tani që jam me fëmi, një gjë shumë e thjeshtë për të përdorë dhe nga fëmijët. Tek praktikja jetë tani. Shumë praktike, sepse e di që për disa vite do më duhet i hedhë të gjitha, sepse ata bëjnë gjithë shka në shtëpi. Po mirë nëndë vjeqari. Për të vënduar në kokë. Nëndë vjeqari dhe bënë rëmuj. Po në mos e bënë Luisi e bënë Gracie. Kështu që janë të dy, kompensojnë njëri tjetrin, ndaj dhe duhet diçka që tjetë sa më praktike dhe e thjesht, mundësisht pa tavolinë në mes që ta kenë të gjitha të vendin e pa tyre. Pa të këndin e vizatojnë me stereolaps? Gjithçka. Tani në qoftë se Grace po më dëgjon, bëja këtë mamit që muajin tjetër unë të... Unë kam lën që ta bëj. Të shesi divanet apo këndit dhe të blini të reja. Dëgjon, ne nuk na linin ato kohë që të zgaravisnin muret për shembull ose pavarësisht sa mund kemi pas dëshirë, po nuk na linin sepse jemi pasritur edhe në ato shtëpiat e vogla fare, një dhomë kuzhinë ku do të them mundoheshim të flinim të gjithë në një vend dhe ti nëse është garavisje dhe muret edhe gjithçka normalisht ishte shumë e vogël shtëpia po. për gjithë të lloj hapësire që mund të duan fëmia, domethën të shfrytëzojnë. Ndërsa sot patjetër që gjërat janë pak më ndryshe, por që luksin asnjëherë, por absolutisht unë nuk e dua luksin, ato pasyrat me taçe. Jo, asnjëherë. Aman, dëgjoj. Se më kujtova ato të fjeturën të gjithë për një herë, do më thonë, në çfarë moshe ke filluar të bezdisesh nga gërhitja? E mban mend? Po gjithmonë me thënë drejtën, sepse unë kam bezdisur që në moshën 9 vjeç. Unë kam fjetur me gjyshen gjithmonë, kështu që normalisht kishte edhe ajo ato pjesë të moshës vetë që është e pashmangshme. Edhe ne shpeshherë bashkë me motrën i lëviznim edhe atë jastikun natën që të kishte mundësi të rikuperon të pak. Nuk dua ta tregoj si historisë shumë personale. Ne tregojmë poshtë tim, jo brenda familjes time, po për shembull një nga nuset e Dajave të mia. ka stil merr nga ato duart fallso që kruan kurrizin. Që është kauçuku nga ato? E gjuan nat. Po ka dhe kështu. Ka dhe kështu. Sot janë gjërat bezdisshme, por që vërtet kur tregohen janë të bukura. Janë të bukura, janë të lezetshme. Edhe ajo, kur shkon të gjyshja që flini të gjitha të në tokë me ato dyshekët. Sa bukur. Ka çdo gjë ka ato nostalgjinë vetë. Dhe mban kafshë shtëpiake? Kam përshtypjen që i do shumë. Po. Kë mban? Po. Asa mjë, qëfar, macet, besoj? Unë kam bajtur një qen. O, dritë. Prej 11 vitesh, dhe fatkesisht nuk jeton më. Të lutem. Pupi ka qenë dashuria ime më e madhe. E kam rritur si fëmi. Edhe ai është larguar nga kjo jetë para disa vitesh, kur Luisi ka qenë shumë i vogël. Edhe realisht, kur filloi Luisi të rritej, filloi të kërkonte pafundësisht. Dua një qen, me thënë drejtën unë nuk doja të rikthehesha aty momenti. Nuk zëvendësohet dashuria. Nuk zëvendësohet dhe është shumë e vështirë, domethënë nga ana psikologjike, por edhe emocionale që unë të përballoja marrjen e një kafshe tjetër shtëpiake, megjithatë, para rreth 6 muajsh Luisi më sjell në shtëpi një kotele të vogël, një macë. Oh, macet janë më praktike, thonë edhe macet një lloj janë. Dhe sot ne e kemi në shtëpi dhe është fëmia e një tretë në shtëpi.
Është një dashuri, një dashuri. Shumë më thonë që po pse e fut vete në këtë lloj sikleti. Çfarë sikleti është mi motor thuaj? Ti do bësh 3-4 fëmijë? Po, edhe mamin tim normalisht e ka të vështirë ti pranoj pak kafshët shtëpiake. Po pse edhe fëmijët janë siklet sepse kanë përgjegjësinë vet? Por ne duam shumë dhe fëmijët janë shumë të lumtur edhe për mua kjo është gjithçka. Kafsha është një shok shumë i mirë për fëmijën. Shumë. Edhe një femër që e rrit fëmijën në shoqërinë e kafshës do thotë që ka një horizont të hapur, ka kulturë, është qytetare dhe ka një koncept tjetër për jetën. Do unë adhuroj shumë femrat të cilat fëmijët e tyre i mësojnë dhe i edukojnë që të rriten me kafshë. Ti ke si shokë shoqe. Është shumë e vërtet dhe unë mund të them që japin një energji jashtëzakonisht shumë janë, pozitive. Sidomos macen kur e prek thonë të mbush pozitive. Trupin komplet me energji pozitive. Një 3 minuta ta mbash dorën të macës është. Vetëm gërhitja e macës dhe e qenit mua nuk më bezdis. Gërima e dacit, se dacat ajo, zakonisht e kanë të dacat, dhe më thënë macet meshkuj. Ti kupton se në atë momentin kur e prek, që thua ti, ajo 3 minuti i bukur, ti kupton se sa shumë dashuri duan ata që të marrin. Jo vetëm për këtë, po ti kupton që kam vitok akoma energji shumë, shumë pozitive. Bukur, janë ilaç, janë terapi. Është shumë e vërtet. Kështu që më bëre, më ke bërë shumë nostalgjike sot, se po kujtoj shumë pjesë të jetës time që... A thashë të më atësmoj, të zbërthej, jo për keqë, të bëjtë të ndihesh rehat që intervista të duket vetëm 10 minuta. Për mirë dhe më vjen mirë që mi ke sjell në kujtesë disa episodet jetës time që janë me të vërtet shumë bukur. A loznit me peta kështu kur ishit vogla? Po, luaja shumë. A të kujtohet ajo e diela e byrekut të mamit që vinte era në orën 10 që era e byrekut të mamit? E byrekut gjyshes për gjyshes për pjesën time, sepse po pse ti domethënë nuk je rritur me prindrit, je rritur me gjyshen. Unë me prindrit, po nëna ime gatuante gjatë gjithë kohës, kështu që mua më kujtohet ajo. Edhe ajo teatri i kukullave të RTS-ja me ato kukullat me marioneta që unë i thoja e vogël, kukullat me tela, teatri i kukullave. Gjë, dhe unë kam shkuar thuaj se çdo të diel. Kështu që kam ndjekur ke teatri i kukullave. Unë shikoja gjithmonë në televizion sepse po të shikoja live do mprishej magjia e gjithë asaj çka unë imagjinoja. Jo, unë kam dashur shumë teatrin e kukullave dhe doja që të shkoja çdo javë. Kështu që prindit e mi nuk më kanë thënë asnjëherë jo për këtë dhe e kam ndjekur nga afër. E dua shumë. Kush nga episodet e teatrit me kukullat pëlqen më shumë? Për shembull, unë kujtoj këtë Arushin, do të pi mishin dhe do të ha mushtin. Dersa unë kam atë pasparatë me gjyshe daullën. Trazojmë. Me çufon. Është shumë e bukur. Shumë. Sa herë futem të shikoj në për internet pjesë të filmave vizatimor shqiptar, Miri dhe Zana, Keca dhe Ujku, Arushi që kërkon të baban, përveç këtyre dhe pjesë të teatri të kukullave që shumë pak i kanë lënë dhe një tub dhe nuk e di pse i heqin mërzotin ma, por dhe ato, edhe ato që janë sot nuk kanë një, nuk shikojnë pasër. Nuk e di pse i heqin, mirë, okej, okay, janë dhe ma të të vjetërën që të duket që është vërtet diçka bio e asaj kohë, por pse i heqin, pse, në ndërja aty duan të arrin klikime deri në një pjesë që është aq e vërtet pak të lanë, në lini, pak ushqim bio në pjatë. Eti. Mos na jepni gjithkohës mish nga të prodhuar nga laboratori. Domethënë këtë lloj krahasimi po bëj. Edhe unë mendoj që brezi edhe... sotëm ka dhe shumë nevojë që ti të shikoj diçka të tillë. Patjetër që sot teknologjia ka bërë të vetën dhe ata shohin teatr apo filma apo gjithçka nga domethënë të realizuara në një mënyrë të mrekullueshme me ngjyra, por mendoj që nuk duhet harruar asaj kohë. Nuk duhet harruar nga kemi ardhur për të kuptuar se ku jemi sot dhe çfarë duam për nesër. Kështu që unë për shembull Grace-it para disa kohësh jam munduar t'i tregoj Mimoza Lasticën. E kam vendosur si film në televizion dhe më erdhi shumë keq sepse e gjitha në YouTube, mirë po zëri nuk ishte shumë i mirë dhe ajo mezi e kuptonte. Kështu që Radio Televizioni Shqiptar, pikërisht kanali Shqip, jep filma shqiptar dhe unë kur shkoj në shtëpi e kam antistres, 24 orë vetëm aty e mbaj. Edhe në edhe transmetimet lokale, i ndjek se të shokorçare të Gjiro Kastra. Jo vetëm, jo për reklam, po thjesht është një ndër televizionet që tashmë përveç kanaleve, disa kanaleve që t'japin vetëm zhurm, stres, lajme, horror gjithkohës, apo dhe programe të cilat me të vërtet të fusin një lloj toksiciteti të shoqërisë shqiptare, këtu kam gjetur paqe. Sa shkoj aty, i fus dhe një gatim, sepse atë e kam antistres, mund si shte jem vetëm fare, me qenë nushat e minë, se unë kam një stan me qenë në shpi. Edhe... Sa qenë ke? 4. O, sa qenë.
i kam marrë nga rruga dhe i kam strehuar, me qera, pa qera, vetëm, lart, poshtë, kudo që t'jem, unë ato do t'i marrë gjithmonë me vete, sepse të ndimosh një kafsh të gjorë dhe një qenie me shpirt është një humanizëm shumë i madh. Kjo është mesazh sensibilizues për gjithë ata që thon pse mban qenë, pse mban mace, po edhe fëmia, edhe brezi i tretë, gjithçka është angazhim dhe përgjegjësi, pse mos të mbajmë të paktën që një cilat përçojnë vetëm dashuri dhe relaks fundja fundit nuk të bezdisin. Edhe është një dashuri e vërtetë. Një dashuri që shprehet vetëm nëpërmjet syve dhe në ato momentin kur të shikojnë të dera se i ka marrë shumë malli që ti e larguar gjatë gjithë ditës prej tyre, e di sepse kam përjetuar shumë. Po kur të shikojnë kështu me ato sytë që nuk e di sa thellësia e tyre syve çfarë mesazhi përçojnë ata. Edhe do të thoja që për filmat shqiptar dua të dal prap këtu që e kam antistres. Të shkëpusin nga realiteti për të dhënë në një propagandë, thonë disa, jo propaganda politike, nuk i shofare me atë sy, unë thjesht qetësohem, sepse më shkëpusin vërtet nga realiteti, sepse e di që ajo kohë nuk do vi më, e di që ato nostalgjia të Tiranë të bukur s'do ta ke më, dhe mundohem vetëm nëpërmjet ilustrimit të filmave ta përjetoj edhe një herë ato nostalgji. Pra më fut komplet në një botë që unë dua, në një botë tjetër dhe në një botë që më qetëson vërtet. Plus që është vetëm mënyrë për ta ruajtur traditën edhe kulturën, edhe gjithë historinë normalisht. Patjetër, është vetmja. Përveç të filmave me aksion i quaj unë sot që ne vitemi filmat me luftë, po edhe ato kanë rëndësinë dhe bukurinë e tyre. Ato zakonisht i shofë darkave. Po, gjatë ditës përqeni filmet temë sociale, kur këthehem nga shtëpia që duat rriqet, ose do një ditë që këtej po gatuaj, këtej dëgjoj film shqiptar. Këtë kulturë duat ja përqoj dhe fëmijëve të mi në qoftë se një ditë ardhme do të kemë dhe unë fatin të rriten me qendë dhe me macet me kafsh, ti duan shumë ato, dhe ta duan Shqiprinë si ishte dhe si është, pse jo? Është mesazh shumë i bukur sepse, dhe unë ta uroj me shpirt që prandaj dua të merrem vetëm me fëmijët e mi 100%. Sado kohë të kem që ti përçoj atë kulturë që e dua unë, ato që duhet. Sepse unë mund të dua gjëra ekstreme dhe fëmijët e mi nuk duhet ti marrin. Do të jetë e vështirë, do të jetë e vështirë sepse siç thash ata e kanë mundësinë sot për të parë gjëra më të ndryshme. Nuk ju alo kur në dorë. Me raste shumë të ralla. Sa e vështirë do të jetë kjo pjesë. E kanë marrë kulturën në shkolla, komplet më tepër, nëpër shkolla shikojnë në shoqet e shokut. Edhe thon mami, ai ka iPad, pse mos të kem dhe unë? Është e vërtetë. Ndjen pastaj të diferencuar nga shoqëria. Ka dhe një problem që do duhet të mbushësh kohën e tyre. Pra momentin si që ata vinë nga shkolla, që neve kemi gjëra të tjera pa bër, duhet të eksplorosh sporte nga më të ndryshmet, apo unë Gresin e çoj në balet për shembull, e çoj në art. Gresi është dyshkojnë. Dy çuna ka. Jo, është vajzë Gresi, është vajza. Ndërsa Luisin në tenis edhe në art, ai pikturon shumë bukur, kështu që mundohem që duke parë talentin e tij, të ke mundësi të sa më larg telefonit dhe ti mbushësh kohën me gjëra që është e vështirë që ti t'ja ndalosh 100% dhe nuk do ta bëja edhe t'ja ndaloja 100% edhe për një arsye tjetër, sepse sot ata jetojnë në një shoqëri ku të gjithë e përdorin. Dhe në momentin kur ti ja ndalon fëmijës 100%, ai gjendet larg shoqërisë dhe mundësisë për të debatuar me ta, për të shkëmbyer ide, pra çfarë kanë bërë ata gjatë mbas ditës etj. Pra 100% nuk do ta bëja dot. Por sa më shumë të jetë mundur, pse jo. Dhe ky është një mesazh në fakt edhe për gjithë prindrit. Mesazhi më i sinqert tani për njeriu më të shtrenjtë që ti ke. Sepse nuk do ta mbylli me këtë, ta mbylli me një gjë tepër fani, nëse ti do ta bësh sigurisht. Është akoma herët për ta mbyllur gjithsesi. Po para lajmëroj fundin. Emisionit. Mesazhi më i sinqert. Nuk do t'jepja mesazh. Mesazhi më sensibilizues ndoshta, dhe më i sinqert është shumë shprehje klishe, nuk e di pse e kam shkruar më i sinqerti. Më i dashur, më kuptim ploti, që ti këto kohë nuk ke patur mundësinë t'ia thuash dhe po ja thua në këto momente. Qoftë vetëm familjes tënde, sepse jo vetëm një tek personi. Ti mund të kesh në jetën tënde njerëz shumë të shtrenjtë që janë nëna, baba i cili, edhe pse nuk jeton ai të shef nga lart sigurisht, fëmijët, bashkëshortit të gjithë. Dgjoj. Tani nuk do të them, më jep një mesazh për maçokun. Jo, jo. Zemra vogël. I vetëm mesazh që un jap në familjen time,
është që t'i japin sa më shumë dashuri dhe mos kenë urrejtje. Mos mbajnë urrejtje brenda vetë. Kjo është vështirë, sepse edhe të bësh në mend t'ia kalosh mirë me një njeri, qoftë me partnerin, nesër pas nesër do bëhet ai sebeb që do krijohet dhe ti nuk duron dot. Është shumë vështirë, por nuk duhet të shkojë urrejtja. Jo te urrejtja. Jo, shoqëri nevrastenike, po them. Po. Ndaç ta kuptojnë si të duan. Po. Kemi arritur në një lloj histerizmi social në përgjithësi, saqë shikon në mëngjes vetëm njerëz me sy të zgurdulluar dhe ato mirë mëngjes ta thon. Nuk ta thon as mirë mëngjes. As mirë mëngjes nuk ta thon. Mëngjes nuk ta thon. Vetëm japin mend gjithkohës, vetëm bëjnë moral, zot nuk e di prej shumë vitesh. Dhe ti kur zgjohesh në mëngjes dhe del nga shtëpia, kam jetuar dhe unë jashtë. Ke gjithë komunitetin që ti të shikojnë dhe të busqeshin edhe pse nuk të njohin. Nuk të njohin, po të japin shumë shpresë. Është shumë të thon natën e mirë në darkë. Ndërsa ne nuk e di pse. Ndoshta është jeta e rrethuar me shumë stres, është nuk ka justifikim ndonjëherë temperamenti jon, po. Edhe jeta, po, patjetër. E bën pasiguria jetës. Pasiguria, do thoja unë. Edhe shumë gjëra që ne pasiguria jetës, bravo. Kjo është përgjigja më e duhur. Pasiguria, pika kryesore. Pasiguria jetës. Kur ti zgjohesh të mëngjes dhe ti ke shumë pikpyetje për ditën tënde, besoj që po tregojem shumë e sinqert, në ditët që marr rrogën çojem gjithë qejf mëngjes. Do t'i thuash gjithë botës mirëmëngjes. Kur ka mungesa them, mirëmëngjes, iktash në lërat. Është e vërtetë. E zot. Pra pasiguria e jemi lekista materialista, nuk ka lidhje. Ka të bëj me sigurinë e jetës. Është fiksa ajo. Ti si je, domethënë kur merr rrogën? Si çdo njeri tjetër, shumë i lumtur. Por kurse ndonjëherë neve na kam stresi ku ta çojmë më parë, kjo pastaj është pjesë tjetër që është shumë personale me kuletën tonë. Elidh me shumë tregoj për humor më tepër. Elidh me stresin e shëndetit te familja jote që shpeshherë nuk e gjen dot zgjidhje, edhe ma beso sepse kaloj shumë episode që më duhet të gjej një zgjidhje diku tjetër, sepse nuk e marr dot zgjidhjen këtu. Është ai stresi që ti zgjohesh në mëngjes edhe ti nuk e di ditën tënde se si do të shkojë. Nuk e ke të programuar si çdo duhet të ndodhte në një botë normale. Edhe pse ke të programuar dhe ke të rënd tua u bëbë me ku do shkoj të punoj, kjo është tjetër me sele pastaj. Kështu që ajo fjalia që thash besoj që përmbledh gjithçka për patjetër. Është e vështirë. Bëhuni më të qetë dhe më me këmbë në tokë, do ishte ndoshta mesazhi për të gjithë. E vërtet. Më këndoj një këngë italiane. Oh. Nuk është se jam shumë e mirë për të kënduar. Oj, Klajda, neve këtu nuk jemi për të treguar forcën tonë dhe talentin tonë për sa i përket. Nuk jemi tek një spektakël apo konkurs. Nuk e di. Që shtypa ato butonin. Nuk e kemo në vështirësi tani se nuk është gjëja ime më e mirë. Për çfarë? Nuk e di. Një fraz të Adriano Celentanos, për shembull, që se ato këngët kanë qenë më të famshme për shumë breza, kështu që ka shumë këngë të tij, po tani ti mua më ke vënë një lloj pozite që vetëm në pozitë nuk më vjen asnjë fjali të këngëve, por ka shumë këngë të tij, shumë që i dua jashtëzakonisht shumë. Është kënga për shumë që i këndon babai vajzave i Adriana Celentanos, ku i thotë që ke filluar tani të veshësh takat edhe fundet e shkurtra, edhe normalisht unë ka të sikletin babai kur shikon vajzat, dhe unë për shumë këtë këngë e kam pasur shumë qef, po ti tani më ke vënë kështu si në pak presion kam. Edhe Nuk po kujtoj dot tamam këngët për t'i kënduar në italisht, kështu që po tregoj me sinqert, kështu që okej, sërë se e këndove, ka shumë sa fole kishe po, këndu një po, gjysëm. Po, do këtë gjysëm. Po pse keni me kaq kompleks? Ndoshta nga që nuk është se jam shquar ndonjëherë për ndonjë zë shumë të bukur, edhe që t'jap kënaqësi njerëzve kur këndoj. Kështu që mundohem të shijoj me veten time, këndoj me veten time dhe deri këtu. Udhëton shpesh edhe të pëlqen ta ngasësh vetë makinën në udhëtim apo? I jap vetë makinës. I jap vetë edhe e shijoj shumë. Do të duket e pabesueshme, po udhëtimi që unë shijoj më shumë është nga Tirana në Kukës. Pse kështu? Është një rrugë jashtëzakonisht shumë e bukur. Unë jam nga Kolonja. Nga Kolonja. Kam punuar për rreth 2 vite, në fakt para pak kohësh, me një projekt. Dhe
pjesa më kryesore e projektit ishte në Kukës. Mm-hmm. Dhe të gjitha udhëtimet kur më duhet të shkoja për punë, i bëja vetë. Mm-hmm. Dhe nuk doja asnjë njerëz tjetër në makinë, sepse më shijonte aq shumë ajo rruga, mm-hmm. kur ti dhon makinës vetë, është kaq e bukur natyra. Jashtëzakonisht shumë e bukur. Dhe imagjino të jesh vetëm fare në makinë me muzikë. Me muzikë. Unë vdes pa filozofi. Ky është momenti, ky është momenti që un kam shijuar më shumë. Edhe besoj që në Shqipëri është një nga rrugët më të bukura për të bërë me makinë. Më vjen mirë. Mm. Kur të bëra që parë te kuici pyetjen për ushqimin, të qeshën syt. Sa dëshirë ke të gatuar, sepse un aneksin ku gatuaj e dua prontimen dhe s'dua të më afrohet asnjë. Gjithë stresin e ditës e heq aty. Sa e vërtet është dhe kjo për ty? E duaj shumë. Mm-hmm. Është një nga pasionet më të mëdha që unë kam. Mm. Kam gatuar që e vogël. Të dyja gjyshet e mia, po dhe mami i gatuaj në një mënyrë perfekte. Edhe unë kam marrë shumë gato, sepse normalisht duke i parë kam mësuar shumë prej tyre. Edhe sot shumë gjëra që kam mësuar në atë kohë i gatuaj edhe për fëmijët e mi. Të cilët nuk i kam bajtur larg, për shembull gjellërave, byrekut, mm-hmm. pilafi me pul, për gjërave që janë tradicionale në vend. Edhe e dua jashtëzakonisht shumë. Ditave të diela mundohem të jem pak më kreative me gatimin, bëj diçka edhe një çik më moderne, edhe një çik më të mirë, më të bukur. Edhe dua t'i shërbej kështu familjes time. Mendoj që kot nuk thonë që dashuria vjen nga stomaku. Edhe është ai momenti kur ti ulesh në tryezë dhe gjithçka është shtruar bukur, është gatuar nga dora jote dhe ata e shijojnë edhe është kënaqësi, do thoja, unë e dua shumë. Specialiteti jot në kuzhinë shqiptare apo të huaj? Ku mbështetet më shumë shija dhe specialiteti jot? Tradicionale. Mix. Jam shumë mix. Kurse mua të më pyesë edhe traditën ta bëj edhe pak më me shije italiane për shkak se mua ne, po i afrohemi një çik. I afrohemi goxha, po. Kurse mua kur më pyesin, gjithmonë shkoj tek një specialitet i traditës tonë. Vdes për fasule për shkak. Dgjoj kur një javë para se të kthehesha zakonisht nga Anglia që vija me pushime në Shqipëri dhe nëna ime thoshte çfarë do të të bëj diçka. Aman kur të thon, kështu çfarë do në gjë shtëpi me zipret të filloja sot byrek me spinaq për shembull, që e kam shumë qef. Pastaj thoja pilafin me pul. Pastaj dilja edhe te fasulja, se më merrte aq shumë malli për atë mënyrë negative. Në Angli ke jetuar? Në Angli kam jetuar. Atje është ushqimi pa thon fjalën skandal, është goxha larg nesh. Dgjoj, ajo pjesa e gatimit në shtëpi, do thoja lë shumë për të dëshiruar, patjetër që restorantet s'ka lirë. Ka një lloj traditë tjetër të gatuar, por në shtëpi lë shumë për të dëshiruar. Sepse ti nuk ke mundësi të blesh ato që ti mund të gatuash dhe në shtëpi siç gatuan këtu. Shumë gjëra të ngrira, gatime të shpejta, të konservuara, dhe vetëm të ngrira. Edhe për jetës që ata kanë, pikërisht ato kanë fast life, kështu që si fast foodi, fast foodin ato e kanë ushqimin e tyre të preferuar. Ndërsa këtu ne e kemi ende fatin të shijojmë ushqime që janë të mira, të freskëta. Por që dhe gatuan shpejt. Kjo është edhe kulturë kulinarie, përsa e përket, që ti thua shanglisë, ka gatim tradicional Anglia dhe Amerika, burgerin? Kanë ato roast dinners që bëjnë ato perimet e pjekura me pul ditave djela që e kanë si traditë të tyra, që apo fish and chips për shumbu, pul me perime. Patatet e skuqura me ato peshkun e skuqur, por që janë gjëra janë tonat. Është me të vërtet fast food. Edhe ushqimin e shtëpisë, ato e kanë fast food. Po, është e vërtet. Njoh dhe individ edhe në Shqipëri që edhe në shtëpi duan të gatuajnë fast food. Mish të skuqur, patatet skuqura, vez. Nuk jam për këtë. Do them ky është fast food edhe në shtëpi. Nuk jam për këtë, ndoshta është mesazh sërish për jo sensibilizues, sepse të ushqesh shëndetshëm është goxha mirë edhe për shëndetin rradhpar, po edhe për shëndetin mendor. Unë e kam provuar vetë, në momentet që kam konsumuar fast food, më ka rënë aq keq në stomak, sa që kam ndikuar edhe në stresin, varet si mësohesh, por... Ne jemi çfarë ham, thonë. Kështu që, me të vërtet, ushqimi ka shumë rëndësi, edhe sidomos kur ti ke fëmijë, mm-hmm. edhe shumë e rëndësishme që të rriten shëndetshëm. Unë kam pasur shumë episode me fëmijët e mi, ma dje sot me Grace-in kam apo kalon diçka paksa të vështirë sepse i është dashur të heqë edhe glutenin për shembull. Për të rikuperuar
diçka në në shëndetin e saj. Edhe po më vika keqi se si të kaluara. Mendoj që gluteni është shumë i keq për shëndetin. Është shumë i keq për shëndetin, pavarësisht se kush e përmban glutenin. Tani se un jam shumë kurioze, un futem në një limo abeti dhe s'di të fushoj më. Po tani janë të gjitha ushqimet bazë që ne kemi, buka, makarona, të dritrat më tepër të miellit, të biskota, të këto. Të çdo gjë. Kështu që sa më shëndetshëm, gluten free, i beson kësa etikete për çdo paketim? I kam besuar në momentin kur Gresi reagoi me një herë ndaj problemi. Atër gluten free edhe unë që sot e tutje, le të bëjnë gjithë ishin më shtrejt. Nuk do të thoja, jo, nuk do të thoja. Ka nevoj dhe trupi për gluten, i nevojshëm? Është diçka që kushton, por... Kushton shumë, apo ka nevoj trupi dhe për gluten? Unë nuk mendoj që trupi ka nevoj për gluten, fare. Gluteni është thjesht një shtojtë. Tani, një konservant do të quaj konservant të dëmshëm, pse, ja, është shtojtë. Si çdo gjë tjetër, ne jemi rritur gjithë jetën me gluten, nuk ka ndonjë problem të madh. Edhe trupi. Jo gjithë jetën, në kohën e gjarpit të miellit kishte gluten. Trupi i ka rikuperuar të gjitha ato që ka marrë. Prandaj nuk do psohemi kollaj. Por me gjithatë do të thoja që sa më shëndetshëm, aq më mirë. Okay, për diku në një dyqan të Tiranës pa reklam, sigurisht buka pa gluten bën diku te 5000-6000 lekë. A ja vlen për familjet shqiptare që duan të ruajnë një shëndet? Jo, është shumë e vështirë. Adel, të them të vërtetën, unë blej miellin për vajzën edhe mundohem që të bëj gluten. Ta, do të pyes pas emisionit se ku e blen këto bukën pa gluten edhe miellin pa gluten edhe do të është vërtet interesante edhe kultura. Edhe ky është një mesazh i bukur. Si që kanë sot me mesazhe emisioni im që kanë sot vetëm me mesazhe sensibilizuese. Okej, okay, kush është këngëtarja që ti mban mend para viteve 90 si këngëtarja më e mirë për ty? Se un kam qenë fan se Parashivis i Markut. Oha, sa, po jam amore për shembull. Po që ngjan pak Parashivis kur ka qenë Parashivia në vitet e saj më të bukura. Ka qenë këngëtarja ime preferuar, e preferuar edhe sa shumë nostalgji, nuk di. Edhe shpeshherë kur dëgjoj këto këngët e viteve para 90-s, janë shumë bukura edhe dëgjoj kanë dhe mesazh brenda. Kanë shumë mesazh brenda sepse ajo çka un vuaj sot për shkakun të gjithë brezëri edhe mënyra se si bëhet arti sot është që ka humbur thelbi. Po. Pra ti mund të bësh një muzikë që të tërheq, por nëse brenda nuk janë fjalët e bukura me përmbajtje dhe që të t'japin një mesazh, normalisht nuk e përcjellin dhe nuk e transmetojnë atë ndjesinë që ti do të marrësh nga kënga apo nga çdo lloj arti tjetër. Është shumë e vërtetë, po. Po që ngjan Parashivis pak. Kam qenë fan të shmendur. Këngët e Parashivis kanë qenë të mia të preferuara. Pastaj kisha rivale Parashivis i Maku apo Irma Libohova thoja gjithmonë. E përshëndesin dhe Irmën se fundja fundit. E përshëndesin. Jo, Irma s'ka kurrë nevojë për reklam, por në emision si imi vërtet i bëhet një reklamë e mirë. Edhe uroj që Irma ta marri fani këtë ta marri për të qeshur që i vija të dyja paralele. I thoja komshive, ju lutem kush i pëlqen më shumë? Parashivis i Maku apo Irma? Ai që më përgjigjej Irma, unë nuk i flisja më me gol. Po ti e paske pasur me shumë. Shumë, nuk e di. Edhe mama ta kisha pas, nuk doja kaj shumë. Shumë e bukur. Dhe shikoja bajza në rrugë që i ngjani Parashivis i Maku, ka patur një lloj stili i flokësh gjithmonë në një anë të hedhur. Po, edhe shumë klas për atë kohë. Shumë kinge. Kështu që shumë besoj që kanë dashur ta, edhe ta imitojnë edhe të. Shikoja femra që i ngjani asaj në atë kohë, edhe i puthja rrugës, të puth pak si ngjake Parashivis. E të shmëndur totalisht. E mbylli me ikonën e bukurisë asaj kohe, Parashivis i Makun. Klajda ishte shumë e ëmbël, një personazh shumë ide shumë kuptim emisionit tim, që dhe mesazhe pafund dhe jo vetëm, bashkë dhe me mua dhe më frymëzove që edhe unë të flisja aq shumë sot. Sa kam folur me ty në emision, më fal që të kam ndërhyer ndonjëherë. Si kam fol asnjë të ftuari. Na ata dhe unë jam kënaqur shumë. Kam qenë në një kafe me ty, jo në një emision. Jam kënaqur shumë dhe unë nuk e di se si ka kaluar koha në këtë. Nuk e di, kaloi kështu. Emision, sepse kur nisëm të pyeta sa do zgjasim, edhe më the rreth një orë. Rreth një orë, po. Po unë nuk e di se si ka kaluar koha dhe kjo do të thotë që me të vërtetë jam ndier shumë mirë, edhe të falenderoj shumë për ftesën dhe shpresoj shumë që ti të vazhdosh me moderimin dhe të vazhdosh me këtë projekt kaq të bukur që faleminderit dhuruar Radio Televizionit Shqiptar. Shumë faleminderit. Të përgëzoj edhe një herë. Faleminderit. Shëndet të kesh në familjen tënde sepse është kryesore, pastaj të tjerat të vinë vet. Ma puth ma çokun shumë. Faleminderit shumë edhe ti që nushat e tu. Patjetër.
Të dashurit e mi, ky ishte edhe emisioni për sot. Mos harroni pra çdo tetë 23:05 të qeshim seriozisht vetëm me muaren Adër OTSH1HD dhe në Radio Tirana 1 kanali i parë i saj. Mirë u dëgjofshim, mirë u takofshim sërish.